Do të ecim me të tjera zhvillime. Fëmijët e Tiranës kanë një kënd të ri lojrash përballë presidencës ku mund të argëtohen në kohën e tyre të lirë. Në përurimin e këtij këndi, kryetari i bashkisë së Tiranës Serion Veliaj ka thënë se prioriteti i bashkisë është puna me fëmijët duke krijuar më shumë hapësira për ta. Fëmijët e Tiranës kanë një këndë të ri lojrash përballë presidencës ku mund të argëtohen në kohën e lirë. Në përurimin e këtij këndi, kryetari i bashkisë së Tiranës Serion Veliaj tha se prioriteti i bashkisë është puna për fëmijët duke krijuar më shumë hapësira për ta. Këndi lojrave në anjësinë administrative nr. 5 në zonën e njohur si libri universitar u rikonstruktua plotësisht nga bashkia e Tiranës. Kryebashkiaku Veliaj tha se kjo hapësirë është shtuar në sipërfaqe, duke i bërë ato të disponueshme për publikun, të cilat deri dje ishin zona të izoluara. Kënd lodrash për ballë presidencës kthehet në një tjetër kënd lodrash, i treti në fakt që mbas atij tek liçeni. Ka pësuar një sër ndryshimesh, kemi hapur gjithashtu të gjithë parkun për ballë godinave qeveritare, pra për ballë zyrave të kuvendit, kemi fituar disa qindra metra katror hapsir. Më përpara ju kujtoj që ishte e mbyllur e izoluar për qytetarët, sot ishte kthyer publikut, ndaj i bëj thirrje të gjithë institucioneve publike që të heqin gardhet, të heqin muret. Viti i dytë i mandatit tonë karakterizohet jo vetëm nga ndërhyrjet në infrastrukturë, po edhe ndërhyrjet në kulturë. Plani i Bashkisë së Tiranës është ndërtimi i 12 këndeve lojrash brenda këtij viti. Sipas tij, për Bashkinë e Tiranës është shumë e rëndësishme që viti i dytë i mandatit të karakterizohet jo vetëm nga ndërhyrjet në infrastrukturë, por edhe ndërhyrjet në kulturë.